Po, vazhdo, nuk vi, nuk do të vi, jo, nuk vi. Ajde. O Greta, më lej rahat. Ta thë 100 herë, më kur jam kështu, ajde, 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 më lej rahat. Problemi është që ne të dy e zgjodhëm për ta ftuar mirë, të dy i menduam këtë gjëra. A po e vren që nuk don kërkush? Po kur janë do sene që dolin që aty edhe është mundësia e pashmangshme që ato sene më shkatërrojnë, më shkatërrojnë. Pse se unë e përbije, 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 përbije. Kënë hallet e mia. A u bindi se s'na do në bashkë kërkush? Bingo. Po të gjithë. Krejt janë kundër me edhe te, edhe krejt janë pro te edhe mirit. E ki karakterin e fort, e ki krytë e fort, e ki egon e fort, po mos harro cilin se dhoni ko. Ja, kam mas më do se do. Po flet me Selinin apo po flet në emrin e njerëzve Jam tjerë? të tregu që e i di sa më të mirë. Po ka njerë më shili vesh, ka njerë më shili sytë, ka njerë nuk du me ngu, ka njerë s'du me pa. Nuk duhet më vër faj. Sikur nuk i vë faj, nuk duhet më vër faj. Jo, çfarë bëra unë? Gabim. Që atë lapsi që të që i rosit e ke thirë ndosëm atë qenë. Apo kupton qysh? Pse desha unë që të dilte ashtu? Selin, ti ke të këcy me mu, ti ke të këcy me mu, Selin. Edhe unë po shikoj edhe? Edhe këthim. Kam të kërku. ku? Ndosëm, Selin. Ku, në cilën të pjetë, moment jam kam thyrë me pa atë? E, qka, delaja, për delaj tipin prajmë aty me syza. Po se po, Selin, klip dola. O Gimo, që duke folë normal. Kjo është. Jo, s'është Jo, kjo. po kjo është, pasha Allahu, kjo është. Sa të mirë kjo është, edhe nga të cilë të mirë. Pse po që është bishtate, pse pare me folë me mu? Smuj, se më plasë edhe mu dikur e po. E ki, pse po më shef, ti e për me. Unë nuk du me dole ai djali që jem dole me thonë që unë e marrë këta, mi prisha mi do, ose. Ti shumë ligje, ti dera. Mundohu me më rujt njëjtë sa të rujnë ty. O Gimo, pse duhet shpjegoj unë e që syt i ka kriju i madhi Zot me pa, lëvizin në një dhomë ku është plot me njerëz, edhe kapet vetëm momenti që shkojnë te ai. Të njëjtin koment mund ta jap Juela, të njëjtin koment edhe ti. Nuk kom qef se sa me mur kohë tjetër. Thjesht du njeri me ma kthy qysh ja kthej. Me flejt këtu shpi, si aty. Mundesh. Zemër do flej me ty kur të mbarojmë Big Brother. Që kjo muhabeti i shtratit, o bëhet në mënyrë organike ose nuk bëhet hiç. Do të nevojë të gjithë bota si Si flan gjuma, burrin tim. si flan gjuma. Nëse kjo çik është ndoshta jo pishman, po ndoshta pak është ka diçka që duhet më tregu ose nëse është pak ndoshta e ndalume në raport me mua se i pengon diçka ose është më mirë me më tregu në fillim. Po thuje pra, se nuk jam të koka jote, thuaj çka ke dhe unë të kuptoj ty ose të kuptoj unë dalim në një konkluzion. 100 herë jo mu, jo po. Edhe apet e kom moj gojë më qenë. Po tash 101 herë vallahu e jam dish është pak.